Shqipëria për të është një legjendë e koduar që përtej rrokopujës e marrisë së përditshme fshe sekrete të qytetërimit të lashtë. Si krijues në kërkim të përjetësisë, arrin të rrëshqas mediokritetit rrethues dhe të gjurmojë në hartën mistike simbole domethënëse të jetës dhe të përtej jetës. Bibliotekën e ka ngritur si mundësi zhvillimi të vetvetes, një botë shkrimi ku kërkon përgjigjet e pyetjeve që ka shtruar e shtron çdo ditë. Enciklopedi simbolesh, legjenda të lashta dhe mitologji shumë gjuhëshe, histori qytetërimesh apo teologji, kode shkronjash, shifrash dhe ngjyrash, astrologji dhe ezoterizëm, alkimi dhe shkencat e natyrës mbushin raftet dhe nxisin imagjinatën e tij krijuese. Ndodhemi në bibliotekën e piktorit Gazmend Leka. Tjeta, sjeni. Tjeta, sjeni. Mirë. Me sa shikoj të para që na presin në korridor, që në kanë CD-t, DVD-t, dhe unë dua të di çfarë janë, Gazi. Sigurisht që ju ndërtoni një emision për bibliotekën, raportin e individit me bibliotekën, mirë po, kote fundin në bibliotekë kanë filluar të bëjnë pjesë edhe DVD-t, CD-t, edhe shumë materiale tjera, audio dhe vizive. Mund të them që këtu është ndofta pjesa më e rëndësishme e jetës time. Kjo pjesa e sipërme është gjithë puna ime, do në fotografit e punëve, fotografi një ekspozita, fotografi me familjen, do në gjithë gjithë që ka të bëj me jetën në time, janë kushtë të disë sa giga material këtu brënda. Në këtë pjesë, pas e është raportet e mija me akademin, me studentët, me leksionet që unë zhvilloj në akademi, me konferencat e ndryshme, do në që kam bërë. Në këtë pjesën, që është shumë interesante dhe më kanë ngelur si një ridike e viteve shkuar, kam pas bërë në radio një emision 60 emision në bisimbolet, që vazhdoj gati 3 vjetë. Unë i kam ruajtur të tërë këtë arkiv, e konsideroj shumë e vlerë, dhe her pasere dhe e digjoj, ose e shfletoj, si me thëmë. Pasaj këtu janë gjithë aktivitetet e mija që kam bërë me jashtë Shqipërisë. Dhe sigurisht pasaj e së përkasë dhe me ca detaje. Nëse këtu, të krau tjetër, sepse i kam darë, mos me nga tru, këtu me filmat. Kam shumë filma, rëtëm tu është një piesë, ose se me thënë ajka e gjerave. Janë filmat regjizorë nga më të mdhej, si që është Fellini, Bertolucci, filmat të mdhej, Martin Scorsese. Kam dhe disa filma, dovën që kanë ushqyer fëminin time, si shë mund të këtë që në Odiseja, Trimërit e Herkulit, Misteret e Parisit, dovën ku janë Jean Marais, se Sivrive, se tjere dhe personaje shumë të rëndësishëm, deri pasaj ke filma pasaj që janë shumë, si që është për shumëllë Amadeus. Tema historike, tema biblike, ju intereson dhe të filmat, e? Mi intereson, sepse bje fjallë unës, edhe kote fundit, kur dëgjoj Odisen, kap frazat të cilë më ka shpëtuar dhe nga libri u kërënizuar dikur. Bëhet një loj simbioze midis bibliotekës e librave dhe kësoj biblioteki që është fototek, fonotek, etc. Le të zbulojmë atëre këto personaje që keni ruajtur në filme dhe në bibliotekën tuaj. E kam vendosur këtu në guzhinë se jetoj me fëmijët, me prindrit dhe nuk është ambjendi mirë për gjibrat për këta, dakord, por nuk është i mirë, këtë bibliotekë duhet këtë vëndin e vetë, por unë për alibi, gjithmonë i them ti me shoqe që nga krau i majtë kemi dhe ushqimin fizikë dhe nga krau i djafë kemi ushqimin intelektual. Do, kjo është gjitha këshu me një ushqim për gjithë trupin e njeriut. Si e ke nisur bibliotekën? Ka dy loj bibliotekës, ka bibliotekët të cilët trashigohen nga babaj, ose nga gjithë fisi, dhe mendoj që janë biblioteka shumë të pasura, sepse janë të ndërtuar me shtrezime, ka dhe biblioteka të cilët i kanë njësë individi vetë. Këto janë më prej qëndre, më bërtham, sepse i shërbejnë tamam individit. Dhe i njëtë më mirë. Nuk është një labirin thimal, që është shumë i bukur, në fakt që të keshë, se është shumë e papritur në gjesh një libër që stërgjyshë jo të e ka fundur në bibliotekë. Edhe bibliotekën e
e madhe kombëtare, ose biblioteka e ndryshme, mirë është t'i kesh në shtëpi, por nuk mund të kesh gjithë botën, nuk mund të bësh kaq mendje madh. Ndërsa ajo që është pjesa e bërthamës, unë mendoj që njerëzit kanë disa libra që me ta mund përplasesh. Unë kam ndërtuar vetë bibliotekën. Mbaj mend babai kishte disa libra që i fusim disa arka se jetonim në një shtëpi disi më të vogël se kjo kur unë isha fëmijë, por ato libra u prishin nga lagështira, do me një dramatizëm shumë të thellë dhe ikën. Unë mbaj mend që librin e parë, dhe shumë interesante, e kam bler me duart e mia, edhe ka qenë ky libri këtu. Të cilin unë e ruaj akoma si pjesën e bibliotekës, do në shekulli i 17, revolucioni francez. Revolucioni francez e paske nisu? Po. Sepse në dikur, loznim me pulla, edhe i manim pulla në për libra. Një miku im, i fëminis Fatos Karapanqa, dhe të themi dhe emrin, me qëse të shi po bëjmë historinë, kishte këtë libër, që kjo ka qenë libër shkollën në Francë, e trashëgonte nga babai vet, i cili bënte në gjimnaz, dhe mbasi ne shkëmbyen pullat, mua më ranë sy fotografitë, unë në këto vizatimet, grafikat, unë duhet kem qenë, domthonë, në klasë 4. Dhe i thash, më jep dhe këtë librin, edhe e kam bler 2 lekë gjysëm. Libër nga gjithë kisha shumë lekë, ja kërkova djalit dajes. Edhe ky libër i ka qenë të dyve neve. Pastaj unë e mora në shtëpi. Por është shumë interesante, do në qoftë se ka personazhe të cilët kanë ndërtuar bibliotekën e tyre, është shumë interesante pyetja se cili është libri jot i parë. Është vërtet. Sepse ky libër, sado i thjesht të duket, dhe pse është një libër domthonë. Ka një histori. Para që unë lidha ngushtësisht me gjuhën franke, u bëra frankofon, dhe për herë të parë këtu fillova të shikoja historinë nëpërmjet imazheve, se unë isha i vogël, e detyroi babain tim që të fliste për të më lexonte diçka në frëngjisht se kishte bërë në gjimnaz etj etj, më pa me pak gjë që mund të lexonte. Por si figurë u njoftë me Luigi në 15, me Robespierre-in, me Dantonin, me Maratin, me Lavoisier-in, me skulptura e Prudonit, me Napoleon Bonapartin, Marie Antoinette, Luigi 16, prerë e kokave, deri nga ke Kutuzovi. Aty më mbylli libri, por ishte libër të cilin unë e shfrytëzoja për ditë. Ishte libër që unë ku shkoja në shtëpi, unë maknitesha. Prap, ky libër mua më shijon dhe unë sa e shoh, unë kam një vibracion tjetër, do kam një lloj magnetizimi, ëh. Pastaj çdo vit filloj dhe e marr, e rregulloj sepse edhe prishet, ëh, dhe ngadal. Është shumë e çuditshme pastaj se si vazhdon kjo histori ku nga biblioteka e xhaxhait tim unë marr ato 3 librat se ai ka mbaruar në Leningrad, ka mbaruar mësim, edhe mora këtë Jules Verne-in, ka marr Aventurat e Kapitet Bladës, edhe Mopasanin. Pas keni marrë francezët në variantin rus, nërësisht. Po, sepse unë në atë periudhë, nga që mësonim vetë frëngjishtën, në shkollë në kishim rusishtën. Dhe ne pothuaj se nuk e mësonim rusishtën. Dhe në erdi një moment, përshumë që ne pothuaj se unë e neglizhuam. Dhe në një moment, kam pasur një mësuse rusishtë, që e Evrinomi Gjeqi, e cilë më ta gazi e ta, që kuptim ka kjo, të bëjnë qëto vjetë edhe ti mos ndjosh rusishtën? Pastaj unë për 2 vjet kam mësuar rusishtën dhe kam lexuar komplet gjithë bibliotekën kombëtare, komplet veprat e Hugoit, veprat e Balzacut, veprat e Mopasanit, veprat e Alphonse Daudet, pa komplet në rusisht i kam lexuar. Sigurisht dikush mund të thotë që Hugoi mund të shijojë më shumë në frëngjisht se sa në rusisht. E kuptoj, po ata kanë përkthyer shumë të mirë. Unë i kam shijuar dhe ashtu. Më vonë pastaj kur unë kam gjetë dhe Hugoin, tani që e gjetë në audiobook, unë e dëgjoj. E këtën, po që nësi ka, në atë periudhë ku unë formohesha, e këtën... Unë e marrë në kohën e duhur. Unë e ka marrë dhe nuk ishe problemi se unë e marrë rusisht, ajo një, është një gjuhë shumë e bukur, një gjuhë që shumë që tinglon, po fakt kam gëlltitur gjithë letërsin botërore në mjetë rusishtes. Ata ka një kujdes të veçantë për letërsin, sot me pyt, duhet t'ja njojmë këtë meritë. E kam haruar, do vëne, si temi, e kam braktisur, jam qik trahtar, e këton, nda një gjë e cila më shërbeu jetë zakonishëm. Që këto ka qenë 3 librat, ka qenë dhe ky, do të thonë Aventura e Kapitenit Bladës, që u përkthye më vonë edhe në Shqip dhe mua duk shumë çudi, se ishte si një libër sekret që lexoja vetëm unë, jo ja. Ai ishte për dhe tash e u përgjigjem. Por këto kanë qenë
Libra, s'po të tregoj ato tre momentet e para, domon të formimit të bibliotekës, ashtu formohet, pastaj dashuria e nga librit. Ka qenë një enciklopedi me 12 vëllime, enciklopedia Dei Ragazzi, të cilët mi solli domon babai, diku i kishte gjetur, nuk i gjeti dot më të 12-ta sepse secili i merrte. Por këtu ishte një tjetër lloj prallë. Tu fillohet një të njëjtja personazhe të tjerë. Se shumë interesante se si nëpërmjet librave ti takon personazhet, ti takon njerëzit, njerëzit të cilët ti s'i ke njohur kurrë. Ky është një nga enciklopedit që më ushqeu. E këto dhe unë den nga dal, do atë pak italisht që dija, fillova që ta artikuloja më mirë. Është shumë e çuditshme që me këtë pak libër unë duke sikur kisha gjithë bibliotekën e botës. Pastaj filloi gjëja të merrte rrjedhën e saj në mënyrën fare të natyrshme. Baba ishte një e donte shumë filmin. E njifte shkëlqyshë muzikën klasike. E donte që ma futi edhe mua në gjak. Dhe të vetme dhuratë që më ka bërë, mbaj mend që kanë qenë librat. Pak, por mi ka bërë. Të duhurit, ëh, se enciklopeditë që ju ka bërë dhuratë, ju kanë hapur një botë të tërë. Po, po në atë kohë kishte dhe kishte filluar të botoheshin dhe libra shqip. Bëj mend që librin e parë, domthonë shqip që babai më ka bler, ka qenë Fabula e La Fontaine-it me vizatimin e Zef Bumçit. Domthonë që ka qenë edhe prapë për mua një mrekulli. Ndërsa unë vet pastaj kam bler dy libra që ka qenë nuk e di ja ku janë. Ka qenë, më falë, se e kam pak rëmuja. Ka problem. Ka qenë Aventurat e Cipollinos edhe Pinoku. Kanë qenë dhe libra tjerë, do në Pici Rrugë dhe Kalconi, ka pas qenë shumë. Ka pas qenë shumë. Dhe, si të shihem me mëndë, për shumë nga që gërmat e aventurave e Cipollinos nuk më përqeni shumë, mua më bezdis të libri, interesant. Dhe unë edhe të shihë kërë shofë kam një loj bezdia. Dërsa, Pinoku ishte një tjetër e zakonshme. Dhe shumë e çuditshme, kur unë vitë më vonë, që o mora shumë e simbole dhe mitologjinët e kuptova që Pinoku nuk na pas kesh qënë thjesht një libër fëmijësh. Po Pinoku është një libër metafizik. Sepse po ta shofë është tamam. Ashtu si Adami u kryua nga balta, Pinoku u kryua nga druri. Shumë interesante. Do më thënë, Çepeto ishte në pozicionin e Zotit. Ky ishte në pozicionin e Adamit. Është reinterpretuar me sheku i Pinoku në të gjitha variantet e tisë. Jo, është i kryevepër. Ose i bulkthi. Që ishte ndërgjeja e ti, ose zana që ishte fati ti, dhe i tërkohës sulmoj nga keqja, nga rruga e shtremët, që ishte maqokë dhe dhelpra. Dhe po të të kujtohet, kur e varën në pem, a i bëri një thirje, tha, ah, baba, kus të kam këtu pranë. Po dhe krishtin, krishtin, kështu thiri. Përse më braktiste? Do më në i farë kuptimi. Dhe Pinoku, në fundin e ti, hynë në barkun e balenës për të shpëtuar babajin. Zhonaja ka hynë në bargun e balenës, që prapë një tjetër nga testamenti i vjetër, të cilët duan të thonë për shumë që hynë në varë, si qëri Krishti, tre ditë, u zbulua doli nga varë, e këptonë dhe një gjalli të vdekurit, si me thënë, dhe Pinoku një gjalli vete në vetë, nga prej druni u bë prej mishi. Dhe është shumë interesante dhe sa herë e lexoja, nuk është se tashti e lexoj, po sa herë e qojë në përmëndje, themë ky është, si me thënë, si Bibël për fëmijët. E ruaj, ky është libri që kam bler, që në të kohë, e ruaj me një dashuri shumë të madhe. Pastaj dalim pikërisht nga këto figura, simbol të feminist, në simbolet tuaja që kanë rritur. Bibël, kjo është shumë e fortë. Unë deri këtu mbaj mend, si ka radha. Pastaj unë s'mbaj mend më. Pastaj shkoja jashtë, blija libra pafund, i sillën në shtëpi zbrazja dhe mund t'i vinte radha që mund t'i lexoj edhe mas 2 vjetësh. Nuk është se bëja një lexim. Bie fjala, kam një dy libra këtu që i ka marrë tashim në Francë, kur isha. Historia universale e shifrës, e numrit. Mendoj që është një libër kryevepër, por unë kam 2 vjet dhe nuk e kam lexuar, përveç se 10 faqet e para, që e pash që është kryevepër, dhe pasaj u largova. Nuk është se kam nga një ngutje shumë të madhe në momentin që marrë librin. E di që është shumë i mirë, e marrë, e fusë në biblioteke, dhe pasaj pres, kur t'i vjen radha, pres një pregatitje. Pastaj, mua më pëlqen shumë kur i ndërtoj librat me cikte. Bie fjala, unë librat e mi, shpesh herë, do më një konsideroj kështu si
një fjalë të një frazë të madhe, e kupton? Don po ta shohësh gjithë bibliotekën time është një frazë, e kupton, që është portreti. Fjalor enciklopedik, fjalor simbole, mitologji, që isha e sigurt që do t'i gjeja në bibliotekën tuaj, nga piktura tuaja isha e sigurt. Sigurisht, këto janë libra shumë të rëndësishëm për mua, të cilët nuk është se unë i shtetoj që ti lexoj si roman, le të themi. E kupton, unë i lexoj sa herë që më duhen, por për çudi më duhen shumë shpesh. Sidomos ky diksioneri i simboleve. Kam qenë në lice kur fillova dhe ta kuptoja që simbolet ishin, si më thënë, gjuha e parë. Gjuha po arketipe, që ishin multivalente. Do nuk ka të bëj fare me gjuhën konceptuale. Që ti kur thua libër, ajo tregon vetëm librin. Kur ti thua diell, ajo tregon vetëm diellin. Dhe sa kur flenë simbolet, ti thua rreth, që është dielli, rrota e biçikletës, është ora, është çdo gjë, dhe ti mund të kërcesh. Ti mund të kërcesh nga një vend, do ka shumë valenca. Dhe aty, pastaj dhe ngadal, rrash në kontakt me një shoqëri të mirë, dhe dhe ngadal u njohta me Petrozhein, me teorinë e Petrozhein, me librat informues të Luka Qafokut, mm-hmm. Këtë dhënë që ishte që merre me fizikën, me astrofizikën e tjere. Kam pas mik matematicien si Alfred Costa, që janë brilant. Nga më të mirët, kanë gjenë njerës të si dhe gjithë që e jonë përbëj e këshu një art i përzirë me shkencë, i përzirë me filozofin, ta mamë si që ka qënë diku me ndimi parë, ku ka qënë simbolon, le themi, që ishte i panda ishim bashkë të gjithë. Ashtë. Dhe unë e di që kam bërë ndër vite, se të shikujtoan. Për ta fokusuar rrugën time, kam fokusuar që atë edhe. Ta shi, unë nuk bëjë gjithë jetë, verëse mbles ato të cilat unë kam pas dashur shumë për para. Do më dhënë, gjithë jetë a ime nuk është gjithë jetë, verëse ka qenë një bërthan edhe e ka shpërthyër. Dhe pastaj, ka thithur libra, ka thithur filma, ka thithur video, ka thithur CD. Sigurisht, nuk jam vetëm simbolet, sepse këtu mund të gjesh edhe libra të tjerë. Bie fjala. Mitologjia për shembull e shikoj në të tëra variantet e mitologjisë. Ke mitologji po. Ke ka simboli i perëndive, i miteve. Do që është simboli botëror, do nuk jo vetëm këto treva jon, sepse mua më intereson që të dija, sepse tamam. Mua më intereson si më thon Shqipëria sekrete. Jo Shqipëria që ne shohim jashtë me plera, me ulërima, me vrasje, me nuk më intereson shumë ajo. Sa ta e shoh, e prek, është një me një. Unë intereson ajo Shqipëria e themelit. Shqipëria e rënjve. Ajo që ri, ajo që rin lagështir, që sakrifikon dhe askush nuk çan kokën për të, se secili ka nevojë të kapi frutin, të marrë frutin e vetë, etikët janë mbathë, ta haj diku në një cep dhe mos t'japi tjetrit. Unë intereson ajo tjetra. Dhe kam shkruar shumë për Shqipërinë sekrete. Kam folur shumë për Shqipërinë sekrete. Mirë, por për ta kuptuar atë, më është dashur një kohë gjatë, e kupton, duke lexuar edhe pjesën simbolike. Ku gjuha shqipe është pothuajse gjuha simbolike. Edhe kur shikoj mitologjitë, e kupton, edhe që shikoj edhe bëja krahasimet, atëherë fillova ta kuptoja tamam popullin tim, po duke kuptuar popullin tim, fillova të kuptoj veten time. Dhe mua vetja më intereson shumë. Nuk them se shikosi më intereson dhe ai tjetri. Edhe ai më intereson, po do ta zgjidh një herë vet. Do ta zgjidh një vet. Dhe atje kam parë copëza mitologjie, të cilën janë identik me jetën që bëj unë dhe me jetën që bën miqët e mi, me jetën që bëni juve e gjithë tjerët. Dhe këto libra nuk ka shërbyer se janë shumë të bukura që ti mbash në bibliotekë, se për mua nuk kanë ndonjë vlerë fare, dhe ja marr dhe ja fal atë tjetër, nuk më intereson shumë. Mua më intereson deri ka ajo pjesa që unë filloj dhe kuptoj se po, kjo që ka e vërtetë. Helena Petrova Blavatski ka dy libra shumë të rëndësishme. Ky është një gjashullime që kam këtu dhe ky është Izit e Zvelata, e ky është Doktrina Sekrete. Janë shumë të vështirë, e them drejtë për të kuptuar. Por e kam të lehtë sepse e kam artikuluar disa herë, edhe me veten time dhe me Poezi e zbulove të shkrimtarin një apo të shkrimtarë për herë të parë unë kam dëgjuar nga goja Luka Qafokut, Qafokut dhe Petrozhein. Kemi qenë bashkë të gjithë dhe u përmend Blavatski. Dhe Petro kishte një libër të Doktrinës Sekrete, po ishte libër i përmbledhur i Blavatskit. Ndofta 10 vjet rresht e kam kërkuar këtë libër me mendje, ndërkohë që kufit ishin të mbyllur, sepse unë isha atëherë në vit part të Akademisë së Arteve. Dhe kur kam shkuar në Francë, e kupton punë parë që tha do blej Blavatskin. Kam shkuar në dyqan dhe i kam thënë, "E keni Blavatskin? Doktrinën Sekrete?" Tha, jo, tha, nuk e kemi, tha, kemi vite, tha, që e kemi pasur, e kemi shqitor. Po ti, për që të duhet, tha, që e tim, tha, unë, tha, që jam shqiptar, jam piktor. A, tha, mi, e kuptoj, tha.
Dhe më tërgoj një katalog, edhe ishte se ku gjëndej, edhe gjëndej në Nis. Tha do bëj porosin, ta bëjmë, tha mua bëj, të shumë. Një muaj dhe shëndetë në Francë, nuk arritëm dot, do në që ta menim librin, në ditë që unë po nisesha me makinë, i thajmë këture mi vetëmi, ndalin qik makinën të pyës, se kishtë afro hoteli dyqanin, hyra, sa pa dhe një të zonjë, sa e të zonjë, tha, erdi Blavatski, tha ja. Dhe ka marrë këto gjashtë vëllimet, që sigurisht për mua është i pasuri e madhe, kër e fokusoj një gjë, duat e gjë, pa tjetër. Si që mund të këndodhur, bje fjallë, ku kanë shkuar shokët e mi, për shumë dhjashtë, që më kam blerë, për shumë këtë liber, këte kam, unë s'kam qenë, Guenonin, nuk e kam blerë, edhe kjo është një nga, nga më të mëdhejt, për simbolin e shenjë, pa, pa. Bile Zvajza po më ndërgonë një e-mail dhe më tha, babi, tha, po duash lezoj këtë libri dhe kishe marrë titullin e kësaj. Thash, babi, thash, në kemi bibliotekë, në kemi një 12 vjetë që e mbajmë biblioteka të libri. Thash, ti po ma thua, thash ti. Për të kështë ka një libri vështirë. Është i vështirë, është i vështirë, sepse vetë historia e Izitet është një gjë shumë, shumë... Izitet është nga personale më të rëndësishmë në Egjipt. Është gruaja e Ozirisit dhe është e vetmja që mësoi emrin e Perëndisë. Askush nuk e di emrin e Perëndisë përveç saj, si thotë legjenda. Sepse është shumë interesante se si Perëndia e madhe Ra u helmua nga një gjarpër në rrugë. Rrugën që bënte, e kupton, Izite bëri një gjarpër, përfitore, domthonë Perëndia nuk e bëri gjarpërin, e bëri kjo Izite që ishte magjistare e madhe. Dhe ja vuri ke rruga që kalonte dhe u helmua. Askush nuk e shëronte dot. E tha Izite, "Çroj unë tha." Sa si do mshofshi tha. E tha, s'ka rëndë si farë se që rëndë, ti më tërgoj emrin ta cjeke. Mi bo, të mësosh emrin, dikuj tjetë do të ta pushtosh. Do në kur njëri për shumë e thret në emrë dika, si komandantë i ushtarin, që thot, ushtar X, e ka pushturaj, se urdhron dhe bëtë qatë doj. Këshu konsiderojnë kote vjetra. Edhe kuj tërgoj, unë ta qojmë kështu, qojmë kështu, qojmë kështu. Jo, tha, këta në cilësi. Kë nuk është emri jotë. Atëre kuj tha, ta kort, afro dhe ja tërgojnë vesh. E zëmë se i tha, nuk e di, X, se të shi, askush nuk e di. Edhe kjo tha, në emër të X-it kam shëruar. Dhe e shëroj me emrin e ati. Do më thënë, a e ishte, kishte emrin e vetë dhe nuk shëroj, ishte i sëmur me gjithë emër, kjo e nëzori emrin jashtë, e kupton, dhe e përdori pra antidot për Helmin. Dhe ndërko, i mësoj emrin. Dhe pra ndaj e mbahet si një personajë më të ditur të kse bote, Izite. Dhe kjo, pra ndaj kanë dhënë, sepse, ajo kishte një velo për para, më vonë, për të rëguar që bota po hynte në botën e mistereve, ku pak veta e din botën, thelbje në botës, tani po vjen momenti që velo e Izit po ngrihet dhe njerëzit do të shohin. Dhe kjo koincidon shumë, pasaj me periudën e akuarios që ne po hynë, po lëmë periudën e peshive, po hynë në akuario, ku njerëzit po bëhen më të ftilushëm, më të ditur, fillojnë, kuptojnë të gjitha gjërat të cilat dikur ishin mistere, sot janë të jetës së përditshme, etj, etj. Kështu që është një libër shumë i rëndësishëm, ku janë të gjitha, si më thënë, gjithë ekstrati i mendimit të lindor dhe perëndimor, këtë gjithë librat që kjo zonjë ka bërë. Ky është interesant, ky libri këtu. Ky është një libër i mbushur me figura. Dhe po ta ndjekësh në mënyrë kronologjike, nuk mund ta lexosh dot librin brenda ditës, as brenda një viti. Ky është një libër që të shoqëron tërë jetën. Për njerëzit të cilët duan të kuptojnë diçka, e kupton? Se si krijohet, si ndahet drita nga errësira, si krijohen planetet, etj, etj. Domthon ka diçka e ka një kuptim në perfeksionin e vet. Është libër i mrekullueshëm, është libër i mrekullueshëm. Aty për shembull kanë një këtë librin këtu, për shembull Popull Vu, që më fali një indian e Amerikës, ishte ajo, që është libri i shenjtë i majave, e kupton? Po është në video, nuk është libër, po është në video. Është libër i plot, le të themi, është komplet libri. Dhe ti të shohësh që nuk është fare larg nga gjithë mitologjia që ti ke lexuar sot, që njeh në përshkolla apo që ke lexuar vetë. Është e njëjta gjë. Dhe shpeshherë e kam krahasuar me një lloj kostumi, siç është edhe qepja, që duket fia, është duket. Duk, ama qep kostumin. Ka vende ku është pauzë, ka dhe vende ku është sheh. Vetëm ashtu mund të bëhet tegeli, ndryshe s'bëhet. Dhe në këtë mënyrë është ndërtuar e gjitha. Prandaj edhe quhet okulte. Po jo okulte në kuptimin e frikshëm, se njerëzit kanë shumë frikë kur thonë për shkak që kjo është një gjë okulte. Duke mos e ditur me frikë. Titulli njerëzor është ajo. Po pse dhoma e gjumit nuk është okulte? Atë që dihet e quajnë. Po okulte është dhoma e gjumit. Kuzhina nuk është okulte, le të themi, e kupton? Njerëzit vijnë, gëzojnë, rrinë bashkë me njëri tjetrin, han bukë, lexojnë ajë, shohin në fund atë. Dhoma e gjumit është okulte, është fshet, fikë dhe drita. Edhe këtu kam një dy libra shumë interesante. Ky është shumë interesant sepse ky nuk është gjë tjetër vetë se është thoti egjiptian.
Mi po thotë egjiptian ka sjellur diturinë në botë. E kupton? Edhe ky pikërisht të gjithë, dhe ky e ka atë shprehjen, siç është në qiell, është edhe në tokë. Do shpreha më e lartë, të cilën Krishti e përdor. Nuk thuhet për shkak e lutja atyun që jeni në qiell, shojnë troft emri yt, art mërtëriota, u bë vëllëz ajote si në qiell ashtu dhe në dhe. Nga thotë Trismegisti e kanë, nga Hermes Trismegisti, që është tre herë i fuqishmi. Është shumë interesante, po ta lexosh të Corpus Hermeticum, që është kjo. Është shumë interesante. Pastaj edhe me tekstin latin dhe grek. Po. Sigurisht, un po them edhe një, nuk është se zhytem i gjithë, sepse kam shumë frikë të zhytem, se unë kam mendë shkoj të bëj pikturën. Më pëlqen kur i përdor për të më përgdhelur. Kushesh. Kushesh. Sepse ndryshe ai po ai të klapas. Ti zhdukesh i gjithë brenda, ti harron dhe krimin tënd etj etj, në sa un kam krimin tim parin. Këtë, ky është shumë i rëndësishëm, por e kam si të vi kështu si një melodi që më vjen, e kupton? Ka momente, për shembull që më hyn thellë si lagështir, e kupton? Dhe kur shkojnë studio nxjerrën të shtimë pastaj, se ftohem, po pastaj më vonë një nga librat shumë të rëndësishëm që mua pastaj më formatoi mirë, ka qenë Shqipja dhe Sanskritja e Petros. Që s'është ky. Vëllimi i parë është botë ndryshe. Por historia jonë me të ka qenë kjo. Kur kemi qenë në lice, unë me zor, i lutesha Lukës që në e sildë, se nuk e kishin Petron. Edhe Luka e merë një ditë librin. Tha, 24 orë kemi kota. Dhe ne librin e kemi kopjuar bënda natës. Gjysmën, nga fillimi deri në gjysmën ka kopjuar unë, nga gjysma, e deri ke fundi e ka kopjuar një shoku im tjetër, një Arjan Çernikasi. E kupton? Dhe atë libër unë kam akoma, të shkruaj me dorën time. Domthonë të libër. Më vonë u botua etj etj. Shikoj që këtu nuk mungojnë Bibla, Kurani, mitologji prralla dhe pastaj dhe nisja e letërsisë, Iliada, Odisea. Unë mendoj që këto janë libra që çdo bibliotek duhet i ketë. Nuk flas çdo lloj biblioteke, po çdo njeri që ka lidhje me librin duhet ta ketë, Iliadën dhe Odisen duhet ta ketë. Tani që kaloj rrugës, shoh gjithmonë një Iliadë dhe Odise tjetër të përkthyer. Që e kanë është libër i ri, unë ta bledh atë format, sepse më pëlqen kur i rifreskoj, mund të jetë i njëjti përkthim, nuk e kam parë me kujdes. Por sido që të jetë, janë libra formues. Pavarësisht që në mënyrë divulgative janë transmetuar njerëzve nga filmat. Sigurisht, tu duke qenë në vendi punës, mua më intereson që gjatë kësaj kohe të gjatë që unë kaloj studio, se unë kaloj 10 orë, 12 orë në studio, ka pauza të gjata ku unë dhe mund të lexoj, ku mund të shkruaj etj etj. Kështu që gjithë ambientin këtu ja kam dhënë bibliotekës, kompjuterit, vendit ku shkruaj, ku lexoj, dhe pjesa tjetër është pjesa e pikturës. A tu aktorizën që i konsulton më shpesh miqin tënd? Jo. Jo, varet. Librat për shkak që i blej Rishtazi, i marr i vendos këtu, pastaj i shpëndaj në bibliotekë dhe ku ti vi radha, ta thash, ku ti vi radha për të ti lexuar. Kur hyn në menjë në bibliotekë, sigurisht bien sy ky vizatimi. Unë e kam vënë kastile edhe për veten time, që sa të hy në studion tim këtë vizatim të shoh. Është vizatim që mua më frymëzon shumë. Është domë shumë shkurt për mbledhur gjithë dituria e botës. Këtu ka brënda mitologi, ka brënda okultizm, ka brënda alkimi, ka shumë gjera. Kjo është një guid për mua për shumë gjera që shpesher kur kam gërë që rësë nge, filloj dhe i shpërthej këtu të kja. Pa, është përkëtimi, pa, mund të thua të dhe këshu, është përkëtimi.
librave. Tashi, biblioteka, them që është po ajo nga një pikpamje, e kam më të sistemuar bibliotekën në shtëpi se ajo është edhe për gjithë shtëpinë. Ndërsa këtu, kjo është vetëm për mua dhe unë fus çdo lloj libri që mua më vjen dorë dhe që më intereson pastaj ta marrë ta shfitoj. Po si dhe qovë, do më në gjithë të, ka një lojë regulli, nuk është se është një, ka fjallor shumë, fjallor frëngjisht, italisht, fjallor anglisht, ka libra, sigurisht, kam dhe një kopje të librave të petës, shqive dhe sanskritje, sanskritishtje, që e mbaj, po, e mbaj dhe edhe në shpinje, e mbaj dhe këtu, sepse do më që mos i lëvisë, edhe her pasere kam nevoj t'i lezoj. Kam libër të përsëritur, kam Biblën dhe Kurani që kam në shtëpi dhe i përsërisë dhe njërë këtu. Disa variante. Kam Umberto Eco-n që e mbaj që edhe ai më intereson do më në ta shtetoj. Por këtu, sigurisht, midis librave tjerë, ku janë bifjala më i Kozeqe, ku është Ditora Golli, ku është Ismail Kadarea, kam shumë libra të fotokopiuar këtu. Unë këtu zakonisht, librat më të mirë, do më që mua më interesojnë në jetën e përditshme atje, unë i fotokopioj. Në qovë se miqët e mi që vinë nga jashtë, si dhe një libra, më po thuaj se nuk pretendoj t'i marrë originalin. Do më intereson më shumë që t'i marrë fotokopjen, e kam më të lehtë për t'a shfletuar, e kam më të lehtë për t'a shgaravitur, le themi në thonjza, e këtan është fëmi më i bindur se ato libra të ta. Ashtu është, sepse duke lënë dhe faqen bosh këtej, arri që edhe ta shkryoj, e këto, në bajshnime, e tërë tjera. Kjo për shumë është nga libra e mrekullueshëm, e këto, që është Alkimia, është libra i pajisur me shumë figura, ka gjithë historikun e Alkimis, dhe sigurisht që mua, unë piktoria, më intereson ajë pjesë, më intereson mua, haqë më tepër kur do libre shqyruar shumë me imazhe, të cilat më frimzojnë, e këpëton. Ose kjo libri tjetër për shumë që është libri i Kandinskit, do më që ka shkuetu për njërën, bilës ka bërë dhe dramën për njërën, nga njërat mërgullushme, si do mos edhe për studenën tamë, shumë është i do mos doshëm. Kam libra që lidhen me enciklopedit dhe sidomos kjoj libri që dhe juve duhet ju interesoj që ke baruar për letërsi, është Alfabeti dhe Historia e Civilizimit. Kjo është libri i mrekullueshëm përsej. Dhe më këtu gjendet pothuaj se gjitho faksimile e gdhënë lëgur, që mund të gjesh në gjithë qytetrimet, që mund të gjesh ke Asirët, të gjenë ke Babilonësit, ke Fenikasit, e gjenë ke Aztekët, ke Majat, dhe më në... Diku hieroglife, diku gjenë kujnej formët, diku gjenë... E qytetrime, po e parë në përmjetë shkrimit. Êshtë shumë interesante se si vërtetë, dhe më në gjithë mendimi është i mpiksur e gërma. Sëpse shkrimi është pasaj memoria, pa mërësi që teoria gabimin ke shkrimi është jërë zagonisht e madhe. Dhe lëvën pasaj për interpretime të ndryshme edhe njerëzit... Dhe unë e i farë kuptimi bibliotekën e konsideroj edhe një ndërtes të madhe e këpëton të strukturuar mirë me themele gabimin. Këtu pasaj ke librat, po në zjerë këto, sepse kjo është kryesoria do mënë të kjo bibliotekë, të janë pasaj librat e simboleve. Êshtë po ashtu, janë libra, është shumë i pasu me simbole, është i pasu me figura, por... Mirë, në gjitha variantet të libra që kanë të kjo me simbolin? Ku gjejë mund si po. Do mënë fillimisht e kanë filluar me Sirlon, është shumë i shkurtë se këj, nuk ka i shumë fjallë, nuk ka i shumë depërtime në për simbolet e gjithë qytetrime, po është koncepti simbolit. Dovënë, është një liber i përkthyer në shumë gjuhë të botës, kam heqë mundim për të gjetur, edhe një që bëra një porosim masollë në anglisht, që unë nuk e zotroja dot shumë, për para shumë vjetësh, e kuton dhe më në fund e gjeta sa librin në... italisht. Kjo është libër shumë interesant për astrologjin, është libër që të afron, është libër jo se të tërgon se si doje tjeta jote, po si të që tjetë të vendosë disa semafor, në qofse gjithë trupi dhe shpirti njëri u të është një dhe qyteti, dhe themi, këtë vendosë disa semafor, dhe po t'jesh pajku kujdesëm, mund të ruash nga një rezik, mund të ruash edhe nga rezikjet që mund ndodhin, nga të papriturat që mund ndodhin. Por nuk është se janë fanatik dheri në fund. Do më përqenë që të thash, që t'i kaloj të tangent, e këtëton dhe t'jebë shumë i hapur për gjithdoj gje që më vjenë për balë. Nuk preferon të thash libra për piktorët? Kam libra për piktorët, janë këtu,
në një pjesë masë, janë libra të mëdhej edhe nuk ka lirë dot t'i vendosë këto raftet, i mbaj këtu apo i mbaj ati afer meje, por nuk kam atë manin që ta pasroj bibliotekën time me librat e artit, sigurisht kam shumë, por më tepër më interesojnë librat e tjerë të cilët janë formus për mua, sepse më intereson shumë vetja ime. Dhe të temi, nuk është pjesë e egoizmit, por është normale. Pastaj ka disa, për shumë, kur ke disa autorë të cilët ka një fuqi të rrejse, nga një dhe pas shumë kujdes se bëhen si gropa thithse, edhe mund të marrin brënda. Unë kam një loj, si me thënë, kufiri tampon, dhe mba një distancë, e këtonë, dhe në atë mënyrë edhe i dua të gjithë ata, edhe i shoh me vëmendje, edhe i kuptoj, e kupton, edhe bashkëbisedoj me ta, por njëkohësisht ruaj edhe pikturën time. Çfarë fshinje aty? Këtu, kjo është, pastaj le të themi, pjesa ime personale. Këtu janë katalogët e ekspozitave që kanë bërë pafund. Unë deri më sot mund të kem bërë 150 ekspozita, personale dhe kolektive, jashtë edhe brenda, në galeri kombëtare edhe në galeri të tjera private. Në galeri shumë më dhaje të rëndësishme dhe në galeri të parëndësishme, le të themi. Që për mua është njësoj, se mjafton balafaqosh me publikun dhe për mua aty është gjithçka. Ka ftesa, po ka pastaj një pjesë të librave që unë kam bërë kopertina. Unë jam marrë me ilustrimin e librit në fillimet e mia. Dhe një nga librat e parë që kam bërë ka qenë ky libër për fëmijë. Që mua më pëlqen shumë, se e kam bërë me shumë dashuri, është e Cezar Rujt. Dhe shumë interesant dhe që dhe për kogjidens, me që se po flisin shpar bashk, librin e fundit që kam ilustruar është e Marin Memës, që është një piti. Dohën e kam filluar me Cezar Rujt edhe e kam baruar me Marin Memën. Këtu pas të e kam edhe libra tjerë, për shumë që kam bërë, këj ka që një libër nga të parët fare që kam ilustruar, kjo është Balladë Popullore Shqiptare, por jam zemruar pak kur u bë, sepse kopertinën nuk e bërë unë. Do më e bërë dy kusht tjetër, e kupton? Nuk e di, as doli koha, apo si shumë unë në atë moment, por janë disa grafikat të vogla që unë ka pas bërë në atë ko, ka një stik gravure, e kupton? Doja që tjepja, do më atë, të evokoja pak atë parfumin e kohës, dhe themi. Pas të e kam bërë shumë edhe kopertina në atë kohë, kam bërë shumë kopertina, një e kopertinat kanë qenë dhe këto, kur bëheshin atëre refleksionet, që bënd të Ardian Klosi me Edi Ramën, do mënë refleksione, apo Shqipëria zgjimit dhimshën, etjera, ose Shqipëria dhe Sanskritishtia që bëtoj Petro për herë parë, kopertinën një kam bërë unë. Kam edhe librat e Kadares edhe të Diterojt, si që është Arka e Djallit. Kjo është shumë interesant se dy vjetë për para kisha bërë këto vizatim pikturë, le temi, dhe unë e kisha titulluar Arka e Djallit. Edhe ku më thanë që a do t'a bëshë këtë kopertinë, të shpo e kam unë, Arka e Djallit kam gati. Edhe dritaroj për qeo dhe e vumë. Vjen njëri u quditëshëm, etjera, është dhe kjoj spiritus që mua më ka pëlqyën në mënyrë të veçantë. Kam shfrytzuar një nga vizatimet e mija mitin e Ikarusit, o njëri u që bije, me fjallë, që donë të luturon dhe drejt djellit edhe djelli ja shkrin, si me thënë, dyllin e krave dhe i bje në tokë. Êshtë vendosë këtu një sahat të madhë antik, e këtonë e kam këtu e mrapë që është invers, kontrasti, dhe e që është më kërësore kam përdorë në gjitho gërmë, po kam vendosë pikat, për ta fuqizuar, si me thënë, për ta bërë më mistike gërmën. Tu është një enciklopedi botërore e filmi vizatimor, ku kam vendosur edhe një imazh të filmit tim. Unë dy filma kam bërë filmin vizatimor, një nga ato kam vendosur që kemi shkuar për herë të parë në Francë, uftuam në një film, në Francë jo, kam fituar shpimin në Itali, në Napoli, kam fituar shpimin jo, në Francë jo. Në Francë ishte suksesi madhë që hymë tek në Annecy, që është si Kana, e këtë nësi që është Kana për filmin artistik, ajo është Kana për filmin vizatimor. Edhe kështu, pastaj gjërat e tjera këtu janë pa fund, shkrime. Tu kam shkrimet, po, kam shkrimet e mija. Kjo është i pjesë të shi, se nuk mund të tregojnë do të gjitha. Kam disa shkrime shumë interesante për flamurin dhe për gjuhën Shqipe. Janë shumë interesante. Këto janë shkrime për simbolet, janë studime që...
Jo, këto janë më tepër, këto janë sigurisht, shënimet i mbajnë për sopra letrash që kur i shtrydh mirë pse unë i flak. E kupton, nuk mbaj kur në fletore, sepse letrën e përdor më kollaj kur i fusë për xhepa. E kupton, po këtu është një lloj konkluzioni që unë dal, edhe këtu kam pas bërë një studim për tastierën e pianos. Kam bërë studim dhe e lash për Jusëm, nuk arrit dot ta kryej, nuk e di pse e lash. Po atë mbaj mend që pyesja shumë të miqtë mi pianist, kërkoja numrin e tastave të bardha, tastave të zezë, mënyrën si shpëndaheshin. Domthon, kishte një lloj rregulli si numrat e Fibonacit edhe atje. E kupton dhe po i bija në për të. Pastaj edhe një moment edhe nuk e di. Ka shumë gjëra që i lë gjatë rrugës për arsye të ndryshme, e kupton? Po mua më pëlqen kur i rikthen. Tin ide dhe pastaj për ta. Jo, unë ndik deri në farvendi, por kur e shoh që filloi dhe ngopen dhe bie, domthon ajo gjë që ishte vertikale për mua, fillon dhe bëhet çik horizontale, se bie njeriu dhe në banalitet. Jeta horizontale fillon edhe të thit në një, unë i lë. Pak i qardhje dhe i kthehem pas një kohe tjetër, jam më i pjekur, jam më i urtë, jam më i dashur për to. Në vitet e 73-74, unë mbasi mbarova akademinë Shkova Brazbori në Berat, edhe më emruan tek tankit, do isha tankist, e kupton? Më bën përmendrohet tash, unë isha jartave dhe isha tankist me disa miqe shok të mi të tjerë. Por gjithë ditën rria dhe shkruaja këto fletore, ku ka, si më thën, shkrime pafund, e kupton? Dhe sidomos ka edhe për matematikën, ka për fizikën, ka për optikën, ka për gjuhën sidomos, ka shumë. E vetëm kam pas bërë shumë fletore dhe ishte shumë interesante që këto fletore, se ka qenë pas kohë, unë menja dhe i fusja në trup, do mund të kajo robat ushtarake, i fusja në trup, dhe kur erën të fletore dhe u bën shumë, në fakt, fillova të tremesha. Kisha dhe i mikutim i cili më tha, gazi kë kujdes, tjera tjera, dhe kam djekur gati 20 fletore. Më kam betur vetëm këto. Kam koqë si kam hapur më. Që atë e nuk e kam hapur? Për shiko, kjo ka qenë pjesa ime, por vjen një moment... Po, vjen një moment që ato aventurat e rinis... Ka një moment që duke si të qartura, si ku t'jen tur pak, si ku s'kuqesh, me atë guximin e madh që ke, e kupton që duke si kur ti tash do bësh një gjë dhe trondisësh botën, do thuash një gjë që tjerë nuk e kanë thënë, po ti dalë nga dalë e kupton që gjërat janë thënë, edhe tani rrithuan në një mënyrë tjetër, po gjëja më e mirë është kur ti piqesh vetë. Pasi puna atyre mongol fjerave që kur ngjiten lartë, edhe nuk kanë fuqi më, tentojnë të zbresin poshtë dhe ti hedh ato thasën me rërë, nuk i do më, edhe hedh thasën me rërë që të le thosh peshën. Kjo gjë na ndodh edhe neve. Sigurisht, tash çdo kush në shpinë e vetë mund të ketë gjëra të fsheta, me thënë drejtën, me pak zor po ti tërgoj, sepse kjo është si me depërtu një sy fshet, e kupton, një sy spion, me pa çdo gjë që... Po mirë, ne së pa depërtojmë të kajo pjesë, ka bëjmë inteligjensë. Jo, neve po kalojmë këtu pa, ashtu, po si të gjoftë, përfitoro, deri dje këto kanë qenë të mbuluara, jo deri, po që nga 74, deri më sot përfitoro se vjetë kanë kaluar. Do me dhe një madhe për biturat të uajan, ju më po keni a i piktor që... Është e rëndësishme për mua, janë materialit të cilat më kanë formuar, dhe ajo për shumë që më bënd të kuptoj është që her pas heri e them vetët pas kemi qenë serios në atë që doja të bëja, do më nuk e kam arë me shaka. Pa marësish nga kualiteti që bëj unë ose dikush tjetër. Koha do të aprovoj dhe përëndime, do të kafshoj me dhëmë, po rezistoj, atër do e të preari. Pra, po s'las me mundi masi, po thëmë një të vërtet, e buta? Shumë interesante, edhe shpesherë, ku ndaloj në përdyqene, në vënd të marrë një libër, se në gjë, ble gjithmonë libër të klasës 8, klasës 7, të, si që në top, bje fjalla, që të janë vjetra, fakt, se janë të... Po janë shumë, ja vëshinë, ty është një libër biologie, ose ky është një libër fizike. Që kanë qenë djalit tim dhe kanë gjithë ato libra që janë atje, ato janë një pjesë e madhe të dyja librave janë. Po çfarë bën kurioz? Domthonë është baza, si më thonë, e shkencës aty. Nuk është aty ka mendime të e kupton të thella, të rënda. Aty ka konkluzione të thjeshta, të cilat të japin mundësinë ty pastaj që të shtosh edhe një gërm, nëse ke qejf në shtu. Sepse ti kur lexon për shembull, lexosh një biolog të famshëm,
që kanë libra ta ose një libra genetike. Aja është një lisi madhe, është një hije që ti nuk e është. Ndisa këto janë disa fraza, ka disa figura, e kupton dhe ti përsiatesh me këto. Dhe këtu më ka bërë pasaj që të merem jo me gjërat vogla me optikën, të merem me matematikën, aritmetikën e thjesht, me gjeometrinë, ato teoremat e Euklidit. Sot i shoh ndryshe. Dikur kur fillon të ora e matematikës ose e gjuhës, ne të vegjil, e trëmbeshim. Habitem se ka mundësi të thonë që një gjë kaq e mrekullueshme e ka marrë me frikë në atë kohë. Sot kënaqem. Mbi librat e shkollave, kënaqem. Është një mrekulli. Në qoftë se unë dua ta komprimoj bibliotekën time, do në leta qëmi që gjithë kjo masë e madhe të bëhet e vockë fare. Më ngelin në dorë disa gjëra shumë të rëndësishme, me të cilat i mbajnë në kokë, nuk janë materiale që të vinë bibliotekë më, po i futin trurin time dhe më shëqirojnë në kafene, në rrugë, kur heci, kur humë në mëndin time. Ndjej po të njëjtën krahasi si që kam gjetur për libra dhe mrekullueshëm apo piktura mrekullueshëm, kur bija në kontakt me pi grekun, me 3.14. Që është gabim, sepse e kam përdorë egjiptianën për para. Se ti ishte pi grek, ka qenë pi egjiptian, ose kush di çfarë lloj pije ka qenë. Por shpeshherë, doon, ka qenë pikprerja e periferisë me diametrin e rrethit. Është pikprerja e shpirtit me trupit me shpirtin. Vetëm me mishin. Është momenti ku takohet njeriu prej barte, që është periferik, me njeriun prej zjarrit, që është shumë qendër. Dhe në një emision kam thënë që aty janë portat e parajsës. Aty ka qenë momenti ku ne kemi dalë në mënyrë analoge. Po kështu të njëjtën vibracion kam kur dëgjoj për Fin, kur shoh Fin, që është 1.6, 1.8 etj. etj. Dhe vazhdon bashkë. Që është prerë e artë, më thënë. Po është bukur thua, përshëm që është prerë e artë. Dhe shumë nga pikturat e mia tash po i bëjmë me këto lloj dimensioni, me prerën e artë. Sepse e shef që është mbjell kudo. Ose merrem shumë me numrat e Fibonacit. Që fillon 1, 2, 3, 5, 8, që dy numrat e parë japin prodhimin numrit që vjen pasazh, po është një mrekulli kur ata fillon dhe e gjen, që është ajo ardhja vërdale, një elike, një elipsi, e kupton që është një mrekulli, po ta shoh që e gjen kudo. Ose tabela Mendelejevit, që më ka bërë një herë përshtypje që unë sa herë shikoja, përpiqesh të kuptoj diçka nga elementa, ato që mbaja mend nga shkolla që kemi bërë. Dhe një ditë djali më zgjoi, kum tha: O babi tha, e di tha që edhe karboni dhe diamanti e kanë formulën C të dy, po shumë çuditshme. Unë e shifja dhe nuk e vija re. Do të thonë, ti je edhe qymyr, ti je edhe materie, ti je edhe mish i rënë, e kupton? Ti je i zi, ti je opak, e të kesh formulën C, siç është diamanti që është transparent, e kupton? Që s'ka asgjë nga këto. Është shumë e çuditshme, ose me karboni 14 për shkak që bën matjen e tokës. Qoftë këtë, që gjithmonë e fotokopjoj, bëj të vogël dhe e mbaj me vetën në xhep, se sa herë kur jam vetëm edhe shikoj, shoh në një. Domthonë këto kanë filluar të më kthehen, domthonë si ajo biblioteka e vogël shëtitëse që më jep mundësi dhe mua të depërtoj e të them ndonjë dy fjalë dhe unë për ato. Dhe duke pasur mendin tek ato, më çfaqe imazhe dhe pikturave të mia. Është interesant se se ka dhe shumë gjëra të tjera, teorinë e ngjyrës, do të gjitha gjërat të cilat janë si më thon të thjeshta, të cilat janë në bazë, dhe aq më tepër pastaj të thjeshta po kanë enigmën brenda. Siç janë tullat në gjuhën tonë, që një bashkëtinore dhe një zanore marrin kuptim. Nuk ka gjuhë që të jetë moderne edhe antike siç është gjuha jonë, ku një bashkëtinore dhe një zanore të japin kuptim. Është prush. Jo vetëm kaq. Po alfabeti fillon me A, që në Shqipëri është folje, që është folja e qenë. Në Verinë i thon A filani në shtëpi, domthonë është filani, pa dish domethënë të fillosh me qenie një alfabet, se janë alfabetet më ndaj botës. Është demi i vrarë, se demi është kështu si simbol. Kur është i tillë, është i vrarë, është i sakrifikuar. Dhe alfabetet dhe dhuria fillon me sakrificë. Dhe aty është një pasuri e jashtëzakonshme që fshihet. Jam i kënaqur se ja u transmetoj studentëve mi pa mbetje. Është një mrekulli dhe për ne për emisionin tonë se është për shumë nga shqipuzit ta në të ditë dhe formulën tonë për hershme që janë tre libra të që të rekomandojë për
për shikuesit. Me sa shikoj në fakt këtu janë kaq shumë libra. Shiko, un mund të rekomandoj, nuk dua që të jem kështu prepotent të them një libër që është libra të huaj, që cilën vetëm unë mund të kem, e zëm, ha. Do flas vetëm për autor shqiptar. Edhe sepse i ndjej në zemër. Së pari do të propozoja shqipe dhe sanskritishe e Petrozhejit. Që është një monument i gjuhës shqipe. Akoma njerëzit nuk e shohin shkëlqimin, sepse nga njerë verbohesh shumë shpejt. I duhet çdo shqiptari, sepse flet shqipa, dhe gjithë flasim shqipa dhe kuptojmë atë. Dhe atje demonstrohet se si gjuha jonë është një gjuhë e cile i afro shumë gjuhë simbolike, që ri në rënj të shkencave të ndaja të thellësive. Librin e dytë do të propozoja vitin e mrapsht të Kadares. Është po kaq libër i madh. Është një libër që unë e lexoj vazhdimisht. Ka bërë një koncentrat, ai sa e ka kthyer komplet atë ngjarje të vitit 14, e ka bërë një modul. Atë modul merre dhe mbillë në për vite të ndryshme, ti do të shohësh që raca shqiptare nuk ka ndryshuar fare. Është mbjellën 14, po, është njësoj në 97. Është po njëta gjë. Janë po të njëjtë njerëz shqiptarë të cilët duan shumë vendin e tyre, që shkojnë si të çartur për të kërkuar luftë edhe atje ku s'ka, që mund të zihen thjesht për një vula, për një dylbi, se kush do jetë kryetari i grupit, e kupton? Dhe fillon me komet, fillon siç fillon në Testament i Ri, ëh, me ngjarje të mëdha, dhe mbaron ngjarjet kush duket kometa. Plus asaj që ka një humor të jashtëzakonshëm. Unë ja shijoj shumë humorin aty, siç e ka edhe në libra të tjerë, se le të themi ke ankonatët, ka të plot, e ka sepse është shumë serioze, prandaj edhe ka humorin. E kupton? Dhe prandaj njeriu fillon dhe qesh me ato çfarë ndodhe ku tregojnë dashurinë për Shqipërinë, ti qesh kur ai troket tokën me opingën e gjuhët ku qe. Librin e tretë, unë do të propozoja Mitrush Putelin, kolonën e tij. Mund të marrë gjdo libër nga e kolonë, do gjej të regjime të mrekullushme. Mitrushi nga njerë mund duket edhe i papërkthyeshëm. Unë të thashtë edhe, kur ishim ullur në kafe, që s'mund përkthesh do të natë kolozhemu. O shumë e vështirë, po a i ka shumë shprejë të tila. Edhe mënyra e afshit të shqiptaris që a i përqon, e ka, nuk e ka djekse, pa e ka se ajo buka që piqet dalë nga dalë, dhe jo që përcëllohet. Ishte këna e si kishe në bibliotekën? Faleminderit edhe juve që erdhët dhe më duket njëra emisione më të mira që kam parë në këtë mori emisionesh që është mbushur me zhurmë, daullesh dhe flamuje të tjera, normale për një vend, e kupton, sidomos si vendi jon. Dhe është si emisioni juaj si antidot, le të themi, për gjithë atë energji negative që her pas here vjen nga